Problemi varezave për mbytjet e vazhdueshme si shkak i moshapjes së kanaleve, shpopullimi masiv i fshatit janë disa nga problemet kryesore me cilat po përballen banorët e fshatit Gjadër të njësisë Dajç. Në takimin elektoral të zhvilluar me kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Lezhës, Pashk Gjoni, banorët theksuan se në 4 vite bashkia nuk ka bërë asnjë investim. Kalojmë sipër varezave ashtu, pse 2023-shin? 2023-shin të myllësh kisha, myllësh xhami, myllësh shkolla. Ashtu përse ti. Tu në orën 4 marrën jetë, jo vetëm këtu. Gjithë periferinë. Edhe këto kanë kuraja, vinë në kërkuar vot prapë ne. Kandidati Gjoni ju tha banorëve se me ardhin e ti në bashki pas 14 majt, problemi parë që do të marrë zgjidhje janë varezat. Në Gjadër është i pas zgjidhur akoma problemi varezave të Gjadrit, ku është problem për të gjallë dhe problem për të vdekurit. Është problem kur bie shi dhe problem kur nuk bie shi. Banorët e kësaj zone thonë se në këto 4 vite të drejtuar nga bashkia e të majtëve nuk është investuar, duke quajtur fshatin Gjadër të lënë në harres totale.